Mirëmbrëma, mirë se erdhët edhe sonte në Pak nga të gjitha. Do t'jemi edhe në këtë mbrëmje të sejntes në ekranin e radio-televizionit të Korçës për të folur sot për shëndetin. Kam kënaqësinë të sjell në këtë studio profesionistë të vërtet. Dhe kësaj here kam kënaqësinë të flasim për sëmundjet e syrit. Për syrin që është në fakt organi, do ta quaja jetik më i rëndësishëm i njeriu, po. Prandaj dhe populli ynë ka nxjerr shprehjen si drita e syrit. Një profesionist i vërtet, i cili bën kilometra për të mbërritur në qytetin e Korçës, për të takuar ata që kanë dhe për t'i mjekuar, për t'i diagnostikuar, edhe pse jo për të kryer ndërhyrje kirurgjikale me pikërisht ata individ, ata pacient të cilët vuajnë nga sëmundje të ndryshme të syrit. Dhe është natyrisht privilegj për këtë qytet që vjen një mjek i tillë profesionist si doktor Mehmet Ozveren. Doktor, mirë se erdha. Welcome. Përshëndetje. Thank you. Përshëndetje. Doktor Mehmeti është i specializuar për oftalmologji. Ne do të flasim në fakt gjatë gjithë kësaj bisede se cilat janë specialitetet e tij dhe çfarë sëmundje ka arritur ai të trajtojë, madje edhe të realizojë me anë të kirurgjisë. Por dua të theksoj që doktor Mehmeti është antar i Këshillit Ndërkombëtar të Oftalmologjisë Optike dhe i Bordit Evropian të Oftalmologjisë. Natyrisht që në këtë bisedë do të kemi edhe për arsye se doktori nuk ka mundur dot ta mësoj shqipen, po besoj po të qëndroj gjatë në Shqipëri jam e bindur që do ta bëjnë gjë të tillë. Dhe kam kënaqësinë që në këtë bisedë të na shoqëroj ndihmëse në të njëjtën kohë e doktorit, po sot do të luaj edhe rolin e përkthyeses, infermiere, ajo është infermiere, është Joana Armata, të cilën unë e falenderoj që do të na qëndroj pranë gjatë gjithë kësaj bisede për të na ndihmuar edhe në përkthim. Doktor, cilat janë sëmundjet më të zakonshme që prekin syrin? Most common eye diseases are the ocular surface diseases. Dry eye is the most known one. We experience it time to time. Everyone experiences it time to time because of technology. Një nga sëmundjet më të shpeshta të syve është një prej sëmundjeve të sipërfaqes së syrit, që quhet syri i thatë, një sëmundje të cilën të gjithë prej nesh e hasim her pas here për shkak të përdorimit të teknologjisë. Also, there are diseases that that affects vision. Refractive disturbances are the most common ones: myopia, hypermetropia, astigmatism, and in older ages, cataract and glaucoma is the diseases. Po ashtu, sëmundjet të shpeshta janë edhe sëmundjet e gabimeve refraktore, po themi, siç janë miopia, hipermetropia dhe presbiopia. Pastaj nëse flasim për sëmundje të tjera që humbasin shikimin, më të shpeshtat janë katarakti ose ndryshe perdja e syrit dhe glaukoma ose tensioni i syrit. Ndërkohë, doktor, cilat janë simptomat kryesore të problemeve me syt? Pra, si mund ta kuptojë një pacient që i kanë filluar problemet e syrit? Patients generally comes to us with the complaints of having pain or itching or sometimes stinging sensation. Most of the time they come with these complaints. Në shumicën e kohës, pacientët vinë me shqetësimin e dhimbjes të syrit, kruarjes të syrit ose ndjesisë të shpimit. But for us, the more important complaints are vision loss, especially if it is sudden, and also redness. Por për ne më e rëndësishme është shenja e humbjes të menjëhershme të shikimit sidomos, dhe and redness is also maybe an important symptom. Dhe po ashtu skuqja e syrit është një simptom shumë e rëndësishme. Especially if they have any kind of vision problem, vision loss, if it is sudden, especially, it is very important to come as soon as possible. Është shumë e rëndësishme që nëse pacienti ankon për një humbje të menjëhershme të shikimit, duhet të vijë menjëherë të vizitohet. A jemi ne në gjendje ta mbrojmë syrin ton, që të mos arrim pikërisht edhe te kjo e fundit që ju thatë që mund të rezultojë edhe fatale, mund të humbasësh edhe shikimin? We can protect the eye, but if it is the most important thing here is to come for routine checkups.
Because not all the eye diseases causes some symptoms. Of course, they give some symptoms, some vision loss, but sometimes it is very late symptom for us. Është shumë e rëndësishme bërja e kontrolleve rutinës, sepse jo të gjitha sëmundjet e syrit shfaqin simptoma. Okej, ato që shfaqin janë të rëndësishme, por ka dhe shumë sëmundje të rrezikshme të tjera që nuk japin simptoma. So the most important thing for the patients for our routine checkups, and the second thing that I can recommend, if they feel any symptom of the eye, they should not postpone the situation. They should visit their ophthalmologist. Pra janë dy gjëra, e para është kryerja e vizitave rutinë dhe së dyti, nëse ata kanë një shqetësim, ju lutem të mos e anashkaloni për më vonë. Shumë e rëndësishme kjo. Çfarë është miopia dhe si mund të korrigjohet miopia? Myopia is a refractory disorder of the eye. Your eye cannot focus the far objects in this situation. But if you have a very high myopia, let's say number 5, you can only see 20 centimeters, 30 centimeters, and after that you cannot see. So if you have a high myopia, you cannot see even for near. Miopia është një çrregullim refraktiv i syrit dhe pjesa e shikimit, po themi, varet nga numri. Për shembull, nëse pacient ka numër miopik -5, ai arrin të shikojë pa syze deri në nivelin 20 ose 30 cm. Dhe te pacientët me miopi problemi është se nuk arrin të fokusojnë në objektet, po themi, në një distancë të largët. We give glasses for this situation, but they don't fix the situation totally. Whenever you put your glasses on, you can see, but you cannot get rid of the myopia with glasses. If you want to get rid of it totally, you may try laser surgery for it. Për pjesën e korrigjimit, ne vendosim syze, por kjo e korrigjon dhe nuk e trajton miopin. Pra nëse ne vendosim syzet, mund të shohim më qartë, por për një korrigjim të mëtejshëm dhe përheqjen e syzeve, ka metoda të tjera si kryerja e lazerit. Ju keni mundur të realizoni këto, doktor? Pra, në momentin që dikush ka ardhur edhe ka kërkuar që t'i heq syzet, pra, ju e keni mundur të realizoni me lazer? Yes, I do, but for laser intervention, you need very sophisticated machines. You need laser machines. In Turkey, I do it, but in Albania, I don't do it. Po, unë e kryej kirurgjinë e lazerit, por kjo do pajisje, mekanizma shumë të sofistikuar, po në Turqi e kryej këtë ndërhyrje, ndërsa në Shqipëri jo ende. Ende, e kuptoj. Po, hipermetropia, çfarë është? Hypermetropia, you may think about it like the counterpart of myopia. In this situation, far is okay, let's say you can see the far, but for near objects, you have difficulty in focusing for near objects. So these patients also need glasses. Hipermetropia ose hiperopia ndryshe është në fakt po ta mendosh si situata e kundërt e miopisë. Pra pacienti mund të shikojë deri diku mirë për larg, por situata vështirësohet në distancën e afërt. E njëjta situatë dhe në këtë rast vendosen syzet për të korrigjuar shikimin. E kuptoj. Ndërkohë në minutat e para të kësaj bisede theksova që doktori është i specializuar në fakt edhe për disa sëmundje të syrit, të cilat ne do fillojmë t'i prekim, por në të njëjtën kohë do kemi mundësi t'i shoqërojmë edhe me foto, sepse duket që janë sëmundje që kërkojnë një ndërhyrje kirurgjikale, kështu që do të arrijmë të shohim foto të një pacienti i cili pra është prekur nga kjo lloj sëmundje syrit, e pastaj se si duket ai pas kësaj ndërhyrje, janë foto që doktori na i ka vënë në dispozicion, kështu që tani do ndjekim foton e parë, pterigiomikios, ose ndryshe mishi i huaj. Kjo është fotoja e parë. Çfarë është kjo sëmundje, doktor? What is pterygium? Pterygium is a disease when your white portion of the eye, which is called conjunctiva and sclera,
has damaged because of ultraviolet light. Pterygiumi është një sëmundje e syrit ku pjesa e bardhë e sipërfaqes konjuktiva, po ashtu ndonjëherë dhe pjesa e poshtme që quhet sklera, dëmtohen për shkak të dëmtimit të rrezeve ultraviolet. Which is Doktor, ne mund ta shohim në ekran. You can see in TV. Yes. Pra, ajo pjesa e bardhë duket qartë që është prekur dhe ka marrë një ngjyrë të kuqe. yes. The damaged area is mostly in the nasal side, nose side of the eye. Po, pjesa e dëmtuar është pikërisht ajo pjesa në formë trekëndshi që duket në pjesën e brendshme në qoshen e syrit. So this damaged area starts to invade the clear portion of the eye, cornea. Po, pra pjesa e dëmtuar sa vjen dhe rritet dhe shkon drejt pjesës me ngjyrë të syrit. First, patient feel redness most of the time and sometimes itchy or stinging sensation. Pacienti si fillim vëren skuqjen dhe më pas mund të vinë shenja të tjera si shpimi apo kruajtja. But with time, with the advancement of the pterygium, then the eye gets astigmatic number, which causes visual loss. Por me kalimin e kohës dhe me rritjen e mishit të huaj, syri tërhiqet, po themi, dhe shkakton astigmatizëm që mund të quhet ndryshe numri me cilindër ose rritja e këtij numri, çka shkakton dhe uljen e shikimit. Ju arrini doktor që ta bëni këtë ndërhyrje? Yes, we remove it from the clear portion of the eye, and we can fix it totally. Po, e kryej këtë ndërhyrje, mund të hiqet ajo pjesa e mishit të huaj dhe rregullohet totalisht. Totalisht. A ka gjasa që ajo të përsëritet? A mund të ripërsëritet? Yes, of course, there's in every surgery, every of our surgeries, there is a chance of recurrence or failure. But in pterygium surgery, with the advanced techniques, it is under 5%. Po, në fakt çdo ndërhyrje ka një rrezik të rikthimit ose të dështimit, por me metodat e reja dhe me avancimin e teknologjisë, shanset për rikthimin e saj janë nën 5%. Jam kurioze, doktor, a ka mosh kjo lloj sëmundje, pra që i quajmë ndryshe ose ju e quani ndryshe për ta kuptuar dhe për një publik më të gjerë, të gjitha kategorive, mishi huaj, mund të prek çdo lloj grup moshe? Yes, but with advancing age, because it is caused by ultraviolet light and because of the sunlight exposure, it is more frequent with age, with older age. So we see pterygium rarely in children, but after adulthood we start to see it. With advanced age, it's more frequent. Nuk ka fiks një kufi moshe, por duke qenë se ajo shkaktohet nga rrezatimi ultraviolet, e shohim më tepër në moshat më të mëdha, pra dhe që kanë patur ekspozimin më të madh në diell. Rrallë, shumë rrallë dhe pothuajse fare e shohim në adoleshentë dhe në mosha më të vogla. Më të vogla. Faleminderit, doktor. Tani ju dua të kaloj në një tjetër foto, edhe kjo është një sëmundje që në fakt unë hera e parë që e dëgjoja, po duket që është një sëmundje syri edhe që mund të trajtohet edhe kjo. Është ektropion, ose ndryshe rënja e kapakut të syrit. Është shumë interesante, është fotoja sipër pikërisht pacienti i prekur nga kjo sëmundje dhe pas ndërhyrjes kirurgjikale, që duket që doktori është specialist edhe për këtë lloj sëmundje, fotoja tjetër tregon që pacienti tashmë pas ndërhyrjes është kthyer në normalitet. Mund të flasim për këtë sëmundje, doktor? Yes, ectropion is the eversion of the eyelid. Your eyelid should oppose, you should touch over the eyeball because it is very important for tear turnover. It is very important for tear turnover. If your eyelid is not in good position, you will have tear problems. Ektropioni është kthimi, po themi, ose rënja e kapakut të syrit, në këtë formë siç e shohim dhe në foto. Normalisht kapaku i syrit duhet jetë i ngjitur me goglën e syrit, po themi, ose me
pjesën e sipërfaqes të syrit, sepse kjo ndihmon dhe në ciklin e lotit, pra në kthimin e lotit në sy. Në sy. Dhe kthimi i këtij kapaku ose rënja e kapaku shkakton probleme me lotimin. Me lotimin. Pra gjatë gjithë kohës kuptova që pacienti qëndron me sy të lotuar. Yes. Most of the time they have tearing, and because the lid is everted, the red inside area of the eyelid we can see from outside, and it also causes cosmetic problems. Po është e vërtet, pacientët që kanë këtë lloj sëmundjeje kanë gjatë gjithë kohës lotim, po ashtu dhe pjesa e brendshme e syrit, kapaku i syrit i brendshëm është i dukshëm edhe nga jashtë dhe duket tepër i kuq. Doktor, ju e kuroni të themi këtë lloj sëmundje dhe keni mundur të bëni edhe operacione. We can treat it totally. We tighten the eyelid, and it got to the good position on the eyeball, so we can treat it with surgery. Po, totalisht ne e trajtojmë me kirurgji, me operacion dhe tërhiqet ose ngushtohet, po themi, pjesa e kapakut të syrit dhe ajo ngjitet me pjesën e sipërfaqes të syrit. Nga fotoja që ju na keni vënë në dispozicion, në fakt kuptoheshin që ishin sytë e një njeriu me moshë relativisht të madhe, ndoshta rreth të 60-tave. Edhe kjo lloj sëmundje prek më shumë këtë grup moshë? Most common cause of the ectropion is involutional ectropion, which is caused by age and the loosening of the eyelid ligaments and bones. So we see it mostly in the older patients. Po, patjetër, kjo sëmundje shihet në moshat e vjetra sepse shkaku i saj kryesor është lëshimi, po themi, ose tezarja e muskujve të syrit dhe pjesëve përreth, që vijnë nga mosha. Po ndërkohë se shpeshherë ne sëmundjet e tilla të syrit i neglizhojmë duke thënë që është mosha, s'ka çfarë bën, pra edhe nëse konstatohen të tilla simptoma, ato mund të kurohen, madje mund të kryen edhe operacione dhe syri mund të kthehet në një normalitet dhe doktor Mehmeti na i tregoi këtë me foto. Tani unë dua të kaloj tek një sëmundje tjetër, katarakti i syrit. Çfarë është katarakti, se dëgjojmë dhe si trajtohet ai? We humans have a natural lens inside our eyes since birth. Ne njerëzit kemi një lente natyrale që gjendet brenda syrit ton që nga lindja. This lens is transparent, and this has a job of focusing everything you look. It focuses like a perfect camera. In very short time, you don't even realize it. Every distance you want to see, it focuses it perfectly. Ajo është transparente ose e dukshme dhe funksionon si një kamera perfekte për të fokusuar objektet në çfarëdo lloj distance, pa e kuptuar ju, pra në çdo moment. With age, it loses its transparency and gets whiter. After age of 50, 60 mostly, it starts to have some whitish areas inside the lens. Me kalimin e moshës, kjo lente e humbet transparencën e vet dhe fillon të kthehet në ngjyrë të bardhë, sidomos pas moshës 50-60 vjet, kjo fillon pjesë të duket si e bardhë. This is called cataract, and it causes some of the light cannot come inside your eye, and also your lens is not able to focus everything as perfect as before. Pra në këtë mënyrë, lentja bëhet jo e dukshme dhe një pjesë e mirë e dritës nuk arrin të futet në sy, ashtu edhe humbet aftësia e saj për të fokusuar në disa objekte apo disa distanca. Mund të ndjekim, po, ja, kemi një foto në ekran, pikërisht këtë që doktori ishte duke shpjeguar, dhe pra në anën e majt të ekranit, unë arrit të shikoj pikërisht këtë për cilën doktori po fliste, pra kataraktin, dhe në anën e djathtë të kuruar. Si mund të kurohet kjo, doktor? Ju e kuroni plotësisht kataraktin. Yes, we can cure cataract totally and very successfully. Cataract surgery is the most successful surgery of the world, actually. We can cure it totally with a short surgery, nearly 15 minutes. Po, e trajtojmë plotësisht,
heqja e kataraktit është një nga operacionet rutinë që ne kryejmë. Operacioni zgjat për rreth 20 minuta. 20 minuta. Në gjuhën e popullit, shpesh herë ne dëgjojmë këtë pra elp në sy, ose një lloj pengese në sy. Ka të bëjë kjo me kataraktin? No, cataract is different. We call cataract for the whitening of the lens, and it causes your vision to get worse. But chalazion is a totally different eyelid problem. That eyelid problem doesn't cause vision loss. It just, you can see it from outside like a bump in your eyelid. Jo, nuk ka lidhje me këtë që ne dëgjojmë në gjuhën e përditshme si elb. Katarakti ka të bëjë me humbjen e shikimit gradualisht, ndërsa elb ose kalazion, si i themi në gjuhën mjekësore, është një problem i zakonshëm i kapakut të syrit, e cila mund të duket nga jashtë dhe është një formim në formë rrethore ose si gogël, po themi, ose si një pra, gungë vogël. Atëherë katarakti është ajo që në gjuhën e popullit themi perde syri. Po. Po. Okej, e kuptoj. Pra për gjithë ata që ne edhe na dëgjojnë, ndryshe kataraktin, pra që është dhe doktori është i specializuar edhe që thotë është një nga ndërhyrjet më të zakonshme që ai bën është pikërisht ajo që në gjuhën tonë të popullit ne themi perdja e syrit, dhe që duket që prek kryesisht edhe kjo mosha të mëdha. Ne nuk e di nëse do kemi mundësi tani të ndjekim disa video nga puna e doktor Mehmetit, janë vizitat rutinë që ai bën. Doktor, këto janë vizitat të zakonshme që ju bëni në klinik, ndërhyrja, mund të flasim pak për aparaturat që ju përdorni për të kryer disa prej ndërhyrjeve që ne në fakt i folëm pak momente më parë. In cataract surgery, we use surgical microscope, of course, because we are working in 1 centimeter area inside the eye, so we need magnifying microscopes for surgeries. Në pjesën e operacionit normalisht i përdorim një mikroskop kirurgjik, sepse është një zonë shumë e vogël për rreth 1 centimetër ku ne punojmë brenda syrit, dhe këto normalisht janë shumë të specializuara. And we have very tiny equipments, surgical equipments, instruments to use inside the eye. We have very tiny knives to get inside the eye. Pa ashtu dhe veglat ose instrumentet janë tepër të vogla. Të gjitha pajisjet janë në miniatur, po themi, thikat, pincetat, të gjitha llojet e veglave që përdoren në operacion janë shumë të vogla. So we have a surgery machine which helps us for getting rid of cataract. It is called phacoemulsification machine, different name for the population. Po ashtu, pajisja kryesore që bën të mundur heqjen e kataraktit ose e perdes quhet makineria e fakoemulsifikimit. Normalisht to janë terma mjekësor, por kjo është pajisja kryesore që përdoret për heqjen e perdes. E kuptova. Mirë, faleminderit edhe për pamjet që na ofruat për ta bërë më të qartë edhe për publikun se shpeshherë ekziston edhe frika, edhe droja, çfarë do më ndodh. Pra, këto janë aparaturat që përdoren për të bërë pikërisht operacionin më të zakonshëm, ju duket që preket, si duket është sëmundja që e prek më tepër syrin në mosha relativisht të mëdha, ajo pra që në gjuhën e popullit e quajmë perdja e syrit ose katarakti. Tani duhet ndalim në një tjetër sëmundje. Në fakt, doktor Mehmeti është një mjek i specializuar edhe për neovaskularizime koroidale dhe glaukomën. Tani flasim pak për të parën se çfarë është neovaskularizimi koroidal. It is a scientific name for age-related macular degeneration. So I don't know how you call it, but it is age-related macular disease or yellow disease of the eye, which affect the central vision of the eye.
Kjo ishte termi mjekësor I shpjegimit të sëmundjes që mund themi ndryshe degenerimi makular ose në fjalë të thjeshta fare plakja e syrit, e cila ndikon drejt për së drejti qendrën e syrit. So in older age, we don't know the actual reason for this disease. There are some genetic predispositions. Some people start to grow abnormal vessels in the center area of the eye. Në fakt, shkakun kryesor ne nuk e dim, por një prej shkaqeve është faktori genetik. Disa prej pacientëve në sytë e tyre pra fillojnë të formohen ena gjaku të reja. So with time, if we don't catch these patients or treat them, they start to have vision disturbances in the central area of the eye and will lose detailed vision. Nëse pacientët vinë me vonesë dhe ne e kapim me vonesë, pra një pjesë e mirë e shikimit largohet, humbet. It is one of the most common causes of irreversible visual loss. Kjo është një nga shkaqet kryesore të humbjes të shikimit dhe e pakthyeshme. Ndërkohë që një tjetër sëmundje e syrit që ne e dëgjojmë është glaukoma. Çfarë është glaukoma dhe a mund të konsiderohet një sëmundje e rrezikshme për syrin? Our eyes are like balls, and inside our eyes there is a continuous production of a fluid. Syrin po e konsiderojmë si një top ose si një tullumbac dhe në brendësi të syrit vazhdimisht prodhohet lëng. And this fluid is continuously produced and there are some channels taking this fluid out. Pra, lëngu vazhdimisht prodhohet dhe po ashtu ka disa kanale të cilat e nxjerrin një pjesë të këtij lëngu jashtë syrit. So there should be a balance between production and removal. Pra duhet të ketë një balans midis prodhimit dhe largimit. This balance produce an eye pressure. All our eyes needs a regular pressure inside. Pra, kjo balans krijon tensionin e syrit dhe secili prej nesh duhet të ketë një tension syri normal të balancuar. But with age generally, but also there are some diseases, even some babies have it. If you have an imbalance between production and removal, Por me kalimin e kohës, në shumicën e rasteve për shkak të moshës, por në raste të rralla edhe në raste të tjera, pra edhe të fëmijëve po themi, then pressure inside your eye is increased. Atëherë presioni ose tensioni brenda syrit ngrihet për shkak të imbalancës të lëngjeve. And this high pressure causes death of your vision nerves with time. Dhe rritja e këtij tensioni të syrit brenda syrit shkakton vdekjen e nervit të syrit avash avash. It is a very dangerous disease because it is not very, you cannot feel it early. Është një sëmundje shumë e rrezikshme në fakt, sepse nuk mund ta ndjesh që në fillim, sapo fillon. Most of the glaucoma patients don't feel pain, don't feel visual loss until it is very late stage of diseases. Pacienti nuk ka dhimbje, as nuk ndjen rënje të shikimit derisa është tepër vonë. And it is one of the most common reason of irreversible vision loss. Dhe kjo po është një nga shkaqet e humbjes të shikimit e parikthyeeshme. So we need to catch these patients, we can control this disease. Maybe we cannot cure it totally, but we can control it and we can keep the vision well if we catch it. Routine checkups are very important to catch these patients. Pra është e rëndësishme që këta pacientë të kontrollohen, në fakt nuk mund të kurohet, por mund të trajtohet dhe të mbahet në kontroll me mjekime dhe ndjekja e këtyre pacientëve është shumë e rëndësishme. But if the patients don't come for routine checkups, when they feel the problem, it is very late in glaucoma. Për shkak se rutinat kontrollet rutinë, nuk kryhen rregullisht, pacienti e kupton shumë vonë. And unfortunately, I see this more frequent in Albania. Dhe për fat të keq, unë këtë e shoh shumë shpesh në Shqipëri. Pra, pacientë të cilët keni konstatuar pra një numër
të madh pacientësh me glaukom, të cilët duke se kanë ardhur ndoshta vonë tek ju. Because at the early stage, the patient lose visual area. They lose vision area, a smaller vision area, but the central vision is okay since late stage. So they say that I can see. Yes, they can see in the center, but the area gets smaller and smaller with time. Po, është shumë e vërtet, pacientët vinë vonë sepse sëmundja e glaukomës funksionon kështu. Si fillim, humbet shikimi periferik ose anët, po themi. Dhe kështu që pacienti arrin të shikojë në qoftë se sheh drejt pra në qendër të syrit, por periferia humbet. Dhe me kalimin e kohës, pacienti arrin të shikojë drejt dhe thotë që unë shikoj. Ndërkohë që në fakt anët ose periferia humbet. E ka humbur. Ju doktor thatë që glaukoma nuk shërohet, por mund të kurohet dhe të mbahet në kontroll. Tani për gjithë ata që na dëgjojnë që ndoshta në një moment kanë shkuar, kanë bërë vizitë okuliste dhe i kanë konstatuar që vuajnë nga glaukoma. Sa kohë duhet të trajtojnë ata me glaukom? Gjithë jetën? Pra deri në vitet e tjera të jetës së tij? If we detect glaucoma for sure, then we detected that there is an imbalance between production and removal of the eye fluid. Në momentin që ne e shikojmë dhe ju jeni diagnostikuar me glaukom, pra ka një imbalancë ndërmjet prodhimit të lëngut të syrit dhe nxjerrjes së lëngut të syrit jashtë. So this will not get better actually with time, may get a little worse with time. Kjo nuk mund të kaloj vetë. Mbiles me kalimin e kohës kjo përkeqësohet. So we start medicines, eye drops, to treat the imbalance. Kështu që ne fillojmë ilaçe, mjekime me pika për syt. And since when we started these medicines, we use them all the time. Dhe që nga momenti që këto ilaçe me pika nisen të përdoren, nuk ndalohen më kurrë deri në fund të jetës. Pra gjithë ata që vojnë nga glaukoma duhet ta kuptojnë që ky ilaç, ky mjekim që pa diskutim do ketë një ark kohor të përcaktuar mirë dhe korrekt, duhet ta marrin atë gjithë jetën. Muaji mars është konsideruar ose më saktë është etiketuar si muaji i glaukomës. Pse doktor, kemi shumë ne pacient të konstatuar me glaukom në Shqipëri, po ndoshta pse jo dhe në botë? Yeah, I don't know the actual reason why it is in March. We don't have any increase in March month. We don't have anything like that. Nuk e di eksaktësisht pse është muaji mars, sepse nuk është se ka një rritje të pacientëve pikërisht në këtë muaj. Since it is one of the leading causes of blindness worldwide, the people, the World Health Organization, try to highlight it with this week, so they decided to do something like that. Duke qenë se është një nga sëmundjet, po themi që kryesojnë shkakun e humbjes të shikimit dhe organizatat ndërkombëtare dhe shëndetësore, po themi, vendosin her pas here dhe në këtë rast në muajin mars javën e glaukomës për të theksuar rëndësinë e këtyre sëmundjeve. Dhe në fakt ju keni ndërmarrë iniciativa bashkë me kolegët tuaj që në Shqipëri të filloni një fushat sensibilizuese pikërisht për të kuptuar rëndësinë e glaukomës, e cila jo vetëm që është një sëmundje për cilën pacienti do të bashkëjetojë me të gjithë jetën, po natyrisht mund të riskoj edhe shikimin. Keni filluar fushatën ndërgjegjësuese në Fier, në Berat dhe në Lushnjë dhe ne do të ndjekim video që doktori na i ka dhënë në dispozicion për të kuptuar që kjo fushatë ka filluar tashmë në disa qytete të Shqipërisë dhe do ta pyesim edhe doktorin nëse do të ketë fushatë të tillë edhe në qytetin e Korçës. Doktor, kjo është një video që na keni vënë në dispozicion në Fier, Berat dhe Lushnjë. Çfarë ndodh? Mund të na i shpjegosh çfarë ndodh gjatë kësaj fushate? Since we said that most of the glaucoma patients cannot realize it until it is too late, it is very important for routine checkups, routine controls for these patients. But most of the time,
most of the patients cannot come. Maybe they don't come. So since we know this situation, and because of the glaucoma week, we try to do something like that. Most common screening test for glaucoma is to measure intraocular pressure. Pra, si që thamë, glaukoma është një sëmundje shumë e rrezikshme dhe në fakt ajo kapet tepër vonë, pacientët e kanë shumë të vështirë të vinë të maten tensionin dhe sepse ajo nuk ka shenja, prandaj dhe ne kemi vendosur që të hidhet, po themi, ose të kryhet kjo fushat ndërgjegjësimi për pacientët në këto qytete të caktuara, për të ndërgjegjësuar njerëzit dhe për të matur tensionin e tyre. Dhe siç thamë, pjesa e diagnostikimit të tensionit të syrit, normalisht pjesa e parë është matja e tensionit të syrit. So we try to measure intraocular pressure for these patients. Pra këtu matet tensioni i syrit të pacientëve. Doktor, për ta kuptuar për ata që e dëgjojmë për herë të parë, ne matim tensionin e gjakut. Dhe për të gjithë njerëzit kuptojmë që mund të matim lehtësisht dhe tensionin e syrit. Dhe kjo mund të bëhet si një rutinë. Sa duhet jetë tensioni normal i syrit? Actually, it is different from systemic pressure, because in systemic pressure we have very clear cut values for systemic pressure. Let's say if you have pressure over 14, you have hypertension. But in glaucoma, eye pressure is only one part. Në fakt, nuk është fare një lloj, sepse matja e tensionit të gjakut ka një farë kufiri. Pra po themi nëse pacienti e ka tensionin e gjakut 14 me, po themi 10 për shembull, atëherë mund të themi që ju vuani nga tensioni i gjakut, ndërsa me tensionin e syrit është komplet histori tjetër. If we find one patient who has eye pressure over 21, we think that this patient may have glaucoma, but it is not for sure. There are some patients having higher pressures but don't have glaucoma, and some patients have lower pressures but have glaucoma. Pra, në qoftë se ne matim tensionin e syrit të një pacienti dhe ajo del mbi 21. Pra 21 është kufiri më i lartëm, po themi, i tensionit të syrit. Atëherë nuk është e sigurt që ky pacient ka glaukom, sepse ka njerëz që e kanë vetë tensionin e syrit pak më të lartë dhe nuk kanë glaukom. Ndërkohë, pacientë të tjerë që e kanë tensionin e syrit më të ulët brenda normës kanë glaukom. Because glaucom is not just tension of the eye. If this tension causes nerve damage, then it is called glaucoma. So some patients have very resistant nerves. They resist to higher pressures. But some of them not weak nerves, so they need lower pressures. Nuk është kaq e thjesht, pasi pacientë që kanë tensionin e syrit normal mund të kenë dëmtim të nervit të syrit. Pra do të thotë që nervi i syrit të tyre është i dobët. Ashtu sikurse pacientë të tjerë mund të kenë tension të lartë të syrit, por nervi i tyre i syrit është i fortë dhe nuk ka shkaktuar, ka pësuar dëmtim. Dëmtime. E kuptova. Shumë i qartë, doktori, po besoj kjo fushat do të vazhdojë edhe në qytete të tjera. Nuk e di nëse do ketë fushat të tillë për glaukomën edhe në qytetin e Korçës, nëse po kur. Yes, we are planning for it. We need to take some permissions, and I think we will organize it soon. Po, do të kryejmë fushatën dhe në qytetin e Korçës, po presim disa leje, po themi, dhe do ta realizojmë së shpejti. Shumë mirë. Besoj aty do të jepet mundësi të gjithë atyre që duan të kontrollojnë tensionin e syrit për ta matur atë dhe për ta mbajtur në kontroll, ashtu se kurse shpjegoi edhe doktor Mehmeti. Do të vazhdojmë të flasim në fakt për syrin, pra doktor Mehmeti është specializuar edhe për të trajtuar glaukomën, kështu që me siguri do keni mundësi të takoni në qytetin e Korçës. Do vazhdoj të flas pak për ndikimet që kanë në fakt ato që ndikojnë, që janë bën shkak për të prekur syrin nga sëmundje të ndryshme. Të themi është telefoni, në fakt të gjithë i themi njëri tjetrit që telefoni po na prish syt, ose po na shkakton sëmundjen sy. Është vërtet
telefoni celulari që ne mbajmë gjithmonë me vete një shkaktar për shfaqjen e sëmundjeve të ndryshme të syrit? Not totally true. It has some problems for eyes. Let's say, since we are looking always to the near side, it causes some fatigue in our eyes. And also, since we are concentrated on something near, it causes dry eye. Ka disa probleme që shkakton përdorimin telefonave, tabletave, gjithë teknologjisë, po themi, përveç pjesës të lodhjes që shkakton pas një përdorimi të gjatë, shkakton dhe sy të thatë. But it doesn't cause big diseases in your eye. But in small kids, it is a different situation. If they use telephone, computer, tablets for a long time, they are more prone to having myopia. Nuk është se shkakton një sëmundje të rrezikshme, por sidomos në fëmijët e vegjël dhe në adoleshentët, përdorimi i tepruar i teknologjisë, i telefonave, tablet, kompjuter, shkakton miopi. Po faktorët gjenetik a mund të ndikojnë doktor në sëmundjet e syrit? Of course, like every other diseases, our genetic is very important in our health, eye health also. But its percentage is not very high. Let's say your mother or father has some eye disease. It is a low percentage that you have that disease too. But you have a higher possibility than the other people. Po, normalisht faktorët gjenetik si në çdo sëmundje tjetër kanë rolin e tyre edhe në sëmundjen e syve. Nëse mamaja dhe babai jot kanë patur një sëmundje të syve, risku për ta trashëguar dhe ju është pak më i lartë se të tjerët, por nuk është i sigurt. Ndërkohë ne theksuam pak më parë disa sëmundje që doktor Mehmeti mund t'i trajtojë dhe natyrisht që identifikuam kryesisht në një moshë relativisht të madhe prekjen e tyre sëmundjeve që ne përmendëm edhe i pam në fakt edhe nëpërmjet fotove që doktori na ka vënë në dispozicion, po si ndikon mosha doktor në shfaqjen e problemeve të syrit? We know that age with advancing age, most of the diseases are more frequent and more advanced. Me kalimin e moshës, të gjitha sëmundjet e syve janë më të shpeshta dhe më të avancuara. We know that the most common visual problems, let's say cataract, macular degeneration, glaucoma, all of them is the advanced age. Sëmundjet më të shpeshta dhe më të rrezikshme, duke përmendur këtu glaukomën, kataraktin dhe degenerimin makular ose plakjen e syrit, të gjitha këto vinë me kalimin e moshës, pra në moshat më dhaja. And these diseases don't get better with time, they get worse with time. Dhe këto sëmundje nuk është se bëhen më mirë me kohën, sa vjen dhe bëhen më keq me kalimin e kohës. So, like most of the other diseases, age is a very big factor. Kështu që si në gjitha sëmundjet ose dhe në problemet të tjera, mosha është një faktor kryesor. Po, ndërkohë ju e theksuat gjatë bisedës që ne shkojmë pjesën më të madhe të kohës, shkojmë tek okulisti atëherë kur na shfaqen problemet. Pra, shohim që diçka nuk shkon me shikimin. Kur duhet bëjmë rregullisht kontroll tek mjeku okulist? At birth, actually the child doctor do a little check-up for the eyes. It starts with that. Që në lindje, mjeku duhet të shoh pjesën e zhvillimit të syve të fëmijës, pra që në momentin e lindjes. After that, we recommend at 6 months of age for babies, we recommend the first check-up. Pas kësaj, në po themi moshën 6 muajsh, rekomandojmë përsëri të bëhet një kontroll. After that time, we recommend every year control. If the baby or you don't have any problem, we recommend every year control. Pas kësaj, në qoftë se fëmia nuk ka shqetësime ose të paktën ju nuk vëreni shqetësime tek fëmia, rekomandohet një herë në vit kontroll. This is the international suggestion for it. Ky është sugjerimi i përgjithshëm.
ndërkombëtar. But if you have any other disease, your situation changes and your doctor will tell you when to come back. Por në moshat më të mëdha po flasim, në qoftë se ju vini re ndryshime, atëherë duhet të vini më herët se sa një vit për kontrollin rutinë. Mund të parandalohen sëmundjet e syrit përveç kontrollit që duhet të bëhet ashtu sikur se tha doktori, mosha dhe koha e sqarovi shumë sakt, mund t'i parandalojmë me forma dhe mënyra të tjera? Yes, most of them we cannot prevent them, but we give information about the diseases to the community. Në shumicën e kohës, ne nuk mund t'i parandalojmë ato fatkeqësisht, por ne bëjmë edukimin e popullsisë. Some of them may be prevented partly. Një pjesë e tyre mund të parandalohen pjesërisht. For example, the most common example for this is myopia, especially myopia in the late 10 years. Për shembull, miopia është një sëmundje e cila mund të parandalohet, sidomos deri në moshën 10 vjeçare. We think that it is mostly caused by computers, phones, and staying up inside the houses all the time. Ne mendojmë se kjo vjen në një pjesë të rasteve, normalisht nga përdorimi i tepruar i teknologjisë dhe nga të qëndruarit mbyllur në shtëpi, pra në 4 mure po themi. We know it, we tell it, we want to prevent it, but we are not very successful about it. Ne këtë e dim, e themi për parandalim, por nuk është se jemi kaq të suksesshëm në parandalimin e kësaj. E kuptoj. Doktor, çfarë roli kanë syzet dhe lentet e kontaktit? Contact lenses are used for refractive diseases, myopia, hypermetropia, astigmatism, this kind of diseases. Your eye cannot focus the target very well. So we give you glasses, or if you don't like glasses, we give you contact lenses to make you see clearly. Syze dhe lentet e kontaktit përdoren për korrigjimin e gabimeve refraktore ose të miopisë, hipermetropisë dhe presbiopisë. Në rastin e parë vendosim syzet dhe në rast se pacienti nuk i dëshiron ato, mund të provojmë lentet e kontaktit. But they don't cure the disease. When you put them on, you can see clear. When you remove them, you cannot see. Por këto nuk është se e kurojnë syrin. Në momentin që ju i vendosni, shikoni qartë. Në momentin që ju i hiqni, nuk mund të shikoni mirë. The cure for these diseases are mostly laser treatment. Kura e këtyre sëmundjeve normalisht janë ose kryerja e lazerit. But we don't recommend it all the time because it is a surgery, it has some little, but it has some risks. But glasses, nearly no risk. Por ne nuk është se rekomandojmë gjithmonë, sepse si çdo ndërhyrje tjetër ka dhe atë riskun e vet, është i vogël, por gjithsesi është. Kështu që ne fillimisht japim syzet. Për glaukomën e kuptuam që glaukoma nuk mund të shërohet plotësisht, pacienti do të bashkëtohet me këtë sëmundje, po sëmundje të tjera edhe disa prej tyre i pam që shërohen, sepse me ndërhyrje kirurgjikale doktori na i demonstroi që po, ato mund të shërohen, po a ka dhe sëmundje të tjera të syrit që mund të shërohen plotësisht? Tham që mishi huaj po, sëmundja e kapakut të syrit po, nuk e di sëmundjet e tjera, miopia apo sëmundjet e tjera mund të shërohen plotësisht? Yes, refractive diseases also may be cured with laser treatment. But most of the other diseases, we don't cure them, but we control them. But eyelid diseases like ectropion, entropion, chalazion, and the tear canal problems, we can fix them totally. Përveç kësaj mund të jetë pjesa e miopisë, e cila mund të korrigjohet me lazer, por janë edhe pjesa e kapakëve, po themi kalazionet që i përmendëm, këto që populli i drejtohet me fjalën elp, ose rënja e kapakëve të syve, ose bllokimi i kanalit të lotit, edhe këto po ashtu janë të rregullueshme në operacion. Plotësisht. Tani, doktor, shpeshherë kemi folur në këtë studio edhe për sëmundjen e diabetit. Unë kam dëgjuar nga kolegët tuaj që diabeti prek syrin. Cila është lidhja që ekziston midis diabetit dhe sëmundjes së syrit? Yes, diabetes is a
common disease in the community. It causes blood vessel problems in all of the body. Në fakt, diabeti ndikon dhe pjesë të tjera, dhe diabeti shkakton edhe në sy, por dhe në pjesë të tjera të trupit, rritjen e enëve anormale të gjakut. Also eye vessels are affected by this. Po ashtu edhe enët e gjakut të syrit ndikohen nga diabeti. Since when there is a problem in your eye vessels, they bleed, they occlude, and they cause vision problems. So we see diabetic symptoms in the eye little earlier than the others. Ajo çfarë mund të ndodhë në enët e gjakut është bllokimi i tyre ose çarja e tyre dhe shkaktimi i hemorragjie ose gjakderdhjeje, dhe kjo bën që këta pacientë të vërehen menjëherë për shkak të këtyre simptomave. But if we don't catch it, or the patients are late, if we don't treat it, it causes very bad results. Total visual loss, very stubborn glaucoma, something like that. Pra në rastet që ne nuk arrim t'i kapim në kohë ose pacienti vjen vonë, këto sëmundje mund të shkaktojnë fatalitet, mund të shkaktojnë humbjen totale të shikimit, po ashtu edhe tension syri shumë kokfort, po themi. E kuptoj. Doktor, ne pam në videot që ju na ofruat trajtimin me aparatura të ndryshme, cilat janë metodat më të fundit, të rejat, që mund të trajtojnë sëmundjet e syrit? Actually, technology is always evolving, but the methods we use, they are not very new. We use more advanced technologies, but we don't have any very new technology. Let's say in 5 years, nearly no big technology evolvement in our area. The most latest one is laser surgery. Teknologjia kuptohet që evolon çdo kohë, por pjesa e pajisjeve dhe makinerive të cilat mundësojnë operacionet ose kurimin e syve, në fakt nuk është se kanë patur ndonjë zhvillim të ri kohëve të fundit. Më e reja po themi që është lazeri, ndërsa metodat e tjera të kryerjes, për shembull metoda e heqjes të kataraktit dhe të operacioneve të tjera, po themi që janë e teknologjisë të 5 vjeçarit të fundit. Të 5 vjeçarit të fundit. Dëgjojmë shpesh keq ushqyerje që ndikon në sëmundje të ndryshme, ndikon në obezitet, e kështu me radhë, po tek sëmundjet e syrit si ndikon ushqyerja? When you eat bad, you have bad habits, diet habits, we know that it causes heart problems, some obesity, like you said, and kur hani keq dhe keni po themi rritet këqija ose vese të këqija, po themi, atëherë që shkakton probleme me zemrën. These bad eating habits actually causes vessel problems, like diabetes. Në fakt, keq ushqyerja shkakton diabet. So these vessel problems may also cause problems inside the eye, the vessel blockage and sudden vision loss. Diabeti më pas ndikon në pjesën e enëve të gjakut brenda syrit, që kjo mund të shkaktojë ulje të shikimit. Also heavy drinking alcohol most of the time, cause some vitamin deficiencies, which is problematic for the eye and nerve working, and also toxic for all of the nerves, also for the optic nerve. Përdorimi i tepruar i alkoolit shkakton mungesa nutritive ose mungesa të ushqyerjes, po themi, të nervit të syrit dhe dëmtimit të tij njëkohësisht. We know that there are some good habits for diet. We know that omega, eating fish, is very good for all body and also for the eye. Por mund të përmendim këtu ushqyerjen e mirë, po themi. Për shembull, përdorimi i omega 3 ose vaj i peshkut, si themi në gjuhën popullore, ngrënia e peshkut bën shumë mirë. And also vegetables, any kind of vegetables, because ashtu dhe perimet të çdo lloji, because they have antioxidants, fruits
also has a very good effect on the eye. Sepse ato kanë antioksidant, po ashtu dhe frutat janë shumë But të mira. I want to underline something. If we don't have any disease, we eat something and we fix it. Por dua të nënvizoj diçka shumë të rëndësishme, nuk është se ne kemi një sëmundje, do ham diçka dhe ne e shërojmë atë. These have effect on years. When you eat good habit, good diet, you have good effect on years. Pra ndikimi i ushqyerjes vjen me kalimin e viteve. Pra nëse ju keni ngrënë mirë ose keni ngrënë keq, efekti i tyre vjen pas disa vitesh. Doktor, dua të falenderoj përzemërsisht për gjithë sqarimet që bëre, po pyetjen e fundit nuk do ta lë pa të bërë për qytetin e Korçës. Cili është opinioni jot për Korçën edhe për qytetarët tanë? Actually, I also work in Berat and Korça. I love Albania. I can say that. Unë në fakt punoj këtu në Korçë edhe në Berat, unë në fakt e dashuroj Shqipërinë. I love people here. Unë i dua njerëzit këtu. They are very kind and they love warm communication, like in Turkey. Janë shumë të sjellshëm dhe janë shumë të ngrohtë në komunikim, ashtu si dhe në Turqi. And Korça is also a good, small but good city. I like it here. Korça është një qytet i vogël, po shumë i bukur, mua më pëlqen shumë këtu. But it is very cold in winter. Por është shumë ftohtë në dimër. Dhe këto ditë të kemi pritur edhe me të bërë në fakt. Yes. Doktor Mehmet, të falenderoj shumë. Falenderoj edhe që ke zgjedhur qytetin e Korçës për të ofruar profesionalizmin tënd. Është fat për qytetarët tanë. Thank you for having me for this program. Thank you for everything. Faleminderit që më keni mua këtu. Faleminderit. Mirë, ishte kënaqësi në fakt të realizonim një bisedë, në fakt për pak nga të gjitha është hera e parë që flisnim për syrin dhe për sëmundjen e syrit dhe më vjen mirë që pata kënaqësinë dhe privilegjin të kem një okulist, një profesionist të vërtet si doktor Mehmet Ozveren, gjithsej bisede pas mundësi të kuptonit se cilat janë sëmundjet që doktori trajton, por natyrisht të njihemi edhe me një pjesë të madhe të sëmundjeve që prek syrin. Kujdesuni për syrin, ashtu sikur se tha dhe doktor Mehmeti për realizimin e vizitave të vazhdueshme për trajtimin në kohë të tyre. Ju falenderoj që edhe sot qëndruat me ne, do të rishimit e të ardhshme, gjithmonë në ekranin e Radio Televizionit të Korçës. Natën e mirë.